Përveç asaj, më përfundon që këtë kam pa publikun në... Mua më kanë parë në të tëra mënyrat. Jam veshur, jam zhveshur para njerëzve, kam vite, nuk është se po më ndodh sot për herë të parë. S'është problemi im ai. Kështu po nuk e kuptoj pse duhet japin zë muhabeteve kaq të vogla, besoj se po zihemi për ndonjë gjë të madhe apo për ndonjë gjë që mund të Po çfarë do bën ajo Xhin? Mund të ketë ndikim dhe te njerëzit, a? Ça po bën tjetër? Ça do bëj tjetër? Ça do bëj tjetër, po. Po kjo është, kjo është pra. Kalon ti, pse ke marrë këtë ngjyrë Po. Unë prandaj sot kam qenë. Se të është kundërvënë edhe ty ajo. Jo, mua jo akoma. Jo, s'kam pas kështu ngacmime. Mua një herë kur isha nominim që më tha mua do lëvizësh tha se je në nominim. I thash Armila, unë jam mjaftueshëm. Për sa kohë kam kam ardhur këtu, tash unë e ndjej veten mjaftueshëm, nuk kam nevojë unë të dal nga e Eksakt. Nga natyra ime, unë të bëj unë drama, unë dhe këto gjëra që i them për bukën, nuk i them unë të më dëgjoj njeri. Unë i them se e ndjej, se kam pas unë një moment jetës time që unë s'kam pas bukë në tavolinë. Po, Edhe duhesh me aq shumë sa e kam respektu dhe më kam mësu ta respektoj, aq dua dhe këtu ta respektojmë. Pavarësisht se kemi falas edhe s'po Vetëm ne të dy e shpum sfidën e bakllavas deri në fund. Po prandaj po them pra. Domethënë, aty po thoja Lornës, edhe pse Steno, se Steno ju mor dhe një brum tjetër. Edhe pse e bëri. Mendojnë se ja u kam marrë unë. Ë? Më si ka mundësi që çdo gjë që humb këtu, të gjithë ma vënë gishtin mua, ndërkohë që unë s'po humbas, po po më akuzonin tani për një krehër. Po më akuzonin për cigaret, po më akuzonin për krevatet, ndërkohë që unë realisht s'kam bërë asgjë nga këto ti e ke parë çfarë bëj unë më lali. Unë ku të kem ndonjë njeri të saktë për t'u Po. kënaqur. E di pse të pyeta unë me vërtet? Sepse dje kur tregova që thash, i thash dje, shife kam një cigare dhe e kam rujt për ditë të këqija. Nuk isha e sigurt a e kishe qenë dhe ti te dhoma grimit apo jo. Mhm. Se ti hyje dhe dilje, hyje dhe dilje. Po unë atë punë Dhe kam. prandaj, dhe nga që kisha pyet gjithë, dhe realisht gjithë ishin si ishin njerëzit aty, kisha pyet gjithë, thash po të pyes dhe ty. Se te Stina nuk më shkoi mendja, se thash ndoshta I kishe marrë Stina. Jo, nuk më shkoi mendja, prandaj nuk ju drejtova, se ishte aty me ty, në të tualet. Dhe prandaj të pyeta, thash po e pyes një herë, Xhini ke bërë? Po ta kishe bë për Zotin, nuk do ta kisha pas problem. Këta duan të më ngrenë kurthe kot tash. Unë e di që ma ke marrë ti krehrin. Më thotë ajo mua. Kush? Kjo goca si ja fja, ja harroj për Zotin. Juela? Po, Juela.